çdo takim ka qenë vetëm dyshtim, për arsye se ka qenë mas pari s'ka pas as pak transparencë. Në qeverit e kalume, kryeministri ose zaventë kryeministri ka narë dhe kanë raportu para dhe pa çdo takimi, mirë po tash një nuk di me asgjë se çfarë po ndonë për takime, i shumë deklarata atje një pasishme të cilat gjithmonë janë të kundërta si me ndërkomtar, si me, Kosovë, me antarë të kabinitit qeveritar. Nuk shpresoj për këta sa ka me 5 muaj që të ndodhë shka me dialog, në thonë saj për këtë politikës si jashme kemi regres, sepse për hirtë parë kemi masa nga Bashkimi Evropian, nuk kemi asnjë njohje nga organizatat, asnjë njohje nga qytetet cilat ende nuk e njohin Kosovë dhe nuk kemi asnjë aplikim në organizata ndërkombëtare dhe pikërisht kjo qeveri e dështoi edhe antarësim në Këshillin Evropës. Unë pres javën e ardhshme ai më ardh në Komisionin për Integrimin Evropian dhe më tregu çfarë ka ndodhur në takim, sepse deklaratat po jo nga njerë skandaloze, nuk po përputhë njëra me tjetërën. Si e qëla është mirë, më marë ma shumë edhe me jetën i qytetarëve, me policinë, me avrit rrugat, me epshtesat, e jo me najtë ura ibrit, qdo shqiptarë është, të më thonë, pro urës ibrit, mu hap ura ibrit, duhet mu hap ura ibrit, mirë po duhet gjithmonë koordinim me alatët të ndërkëmtarë. Po, tash është fushat në gjithorë dhe qdo punë që e bënë, veri u pido këtë që pëllis, po mirë dhe të me veri, ama jetesën, e qytetarëve ka harru krejt, kemi një vrafritet të lartë, kemi ikje të numër të madh të rive që pëlqejnë Kosovën, do të thonë gjithçka është alarmante edhe po mirë me veri sepse ka dështuar në gjitha fusha të tjera. Ne jemi në terren çdo ditë, i ka zgjënjur shumë popullin, mendoj që me datën 9 shkurt do të ndërpritet keqeverisja në shtetin e Kosovës.